Si të quajnë? Pasllim me. Këtu banoni te lagje? Këtu. Si ju kanë lënë pa rrugë? Kush vë dorë në rrugë? Po të ngresh këmbë të shofsh prej ku da me gosën e deri në urë Drazhit, janë fushat gjithë pa miell, se nuk ka rrugë mbi kalim. E ku të shkojmë? Mytem. Ne ne që kemi me të mosha tretë, s'ka për një asnjë gjo mo. Çdo gjo ka maru. Se kanë ikë të rinjtë, ë? Po të rinjtë kanë ikë, tek tuk që të bëjnë të rinjtë tu? Unë që më shef kam pas tri krehë lopë, edhe 20 dele. Ku ka mbledh fshatin, ku do ku është, nuk ka 20 dele, s'ka i dele, nuk ka i lopë. Vujmë për çdo gjo. Para ne që ku të shkojmë, ku të mytem? Ata vinë e bëjnë punën e vet e çajnë e ikin. Çdo njeri që vjen në komune, shikon tarafin e vet, rregullon tarafin e vet, për veten e vet, e në çajnë e ikin. Tani vetëm problemi i rrugës është tu? Cili çfarë problemi keni? Problemi i rrugës se fusha është gjithë pa miell. Gjo s'kimi, ku të shkojmë, ku të punojmë?